e shoh shumë të vështirë, as që diskutohet, me mundësi të larta të na afrohet errësira brenda familjeve tona për arsyet që dihen para mi janë botërore, mund të jetë situash në kemi nevojë të importojmë energji, po s'ket energji, edhe jo 1.027 euro, sa kishte vajtur momentin kur doli keshi për para pak ditësh dhe e gjeti me këtë shifër, kuptohet nuk është budalla keshi që ta vdej, nuk e mbleu, por mund tjetë edhe me 1.500 euro, në momentin e pikut të argjimit e energjis në fund në ndore që përmënda apo në vjetor. Dhe edhe po të duam ne që ta marim, sepse gjithë një të keshë energji, sa do të shtrejnë të shumë mirë, se sa të mos e keshë fare, të keshë erësirë, për ekonominë e gjithë vëndi, edhe mund të mos kemi situash, i kemi parat, do e bëjmë sakrificën në bugjet, po s'ka energji, sepse i kanë blerë të gjithë tjerët, e kanë parë tregun e energjis elektrike, nërkomtar, rajonal. Në këtë kuptim, unë mendoj se jemi vonë, qeveria duhet në kishte mësuar me sanksione shumë të reta të shpërdorimit, ndaj, kundër, shpërdorimit e energjis që në tetor të vitit kaluar. Pra neve nuk kemi luksin për të shpërdoruar energji. Ndërkohë që tani që flasim, 20% e energjisë sonë që prodhohet dhe që importohet për të konsumuar nga ne, shpërdorohet. Jo vetëm në formën e një llampe që haron ndezur, apo në formën e ç'të them, lavatriçes, shtëpiakeve tona që punon edhe me gjysmën e kazanit plot, sepse lavatriçja është ajo ndër elektroshtëpiaket që harxhon më shumë energji. Harxhon 60% të gjithë energjisë. Shumë pak harxhojnë frigoriferi, aq më pak e televizionin me radhë. Llampat po. Në këtë kuptim, nëse ti shikon, unë si qytetar shikojnë drita ndezur në parqet tona publike, në një orë kur ka dalë dielli, në mos ka dalë dielli ka dritë, në orën 6 të mëngjesit. Dhe deri në 8 ato rrin ndezur sepse nuk është zgjuar akoma ai që të bëj switchin në bashkitë tona, duhet ta bëjmë problem kontar sepse është i tillë, sepse në rast se 20% të energjisë ne të mos arrim ta kursojmë gjithë, sepse nuk jemi si kom kursimtar për fat të keq. Edhe jemi mësuar që energjia të vidhet edhe të shpërdorohet se ka qenë pronë askujt. Ti e di para mirë se ç'kemi patur, domethënë kemi dy dekada që thjesht shpërdorojmë dhe vjedhim energji.